Me Serbët e Kosovës është marë ministri i jashtëm rus Sergej Lavrov, i cili tha se ata janë duke u persekutuar, në gjajshëm si pas ti, me persekutimin nazist të popullatës ruse nga teritori i Donbasit. Ndër të tjera, a i ka pohuar se Serbët po dëbohën në heshtje nga Kosova në metoda të ndryshme burokratike. Nda i këtyre deklaratave reagojnë në kryetari kuvendit nga radhët e Partisë Demokratike të Kosovës Enver Hoxhaj. A i ka thënë se këto janë sulme dhe dezinformata që synojnë të destabilizojnë Kosovën. Si pas ti, propaganda ruste dhe sërbe e spastrimit etnik në Kosovë është dezinformim që synon të minoj institucionet euroatlantike dhe të destabilizojnë Kosovën. A i shtoj se krahasimi i Lavrovit është luftë hibride e pastër që nuk kanë shënjesër vetëm Kosovën, por paqen e stabilitetin e rajonit. Ndërkaq që emisioni